Qyteti Ukrajinës lindore vullet dhe rëpo digjat. Shtëpit pëthuaj se të braktisura e në në fushbet e jetë përgjekshme, ndërmjet forcave Ukrajinase ato trusis, e cila ka intensifikuar përpjekjet për të për kapur plotësish Donbas. Një Moska nuk po kursen në asjetët e ushtarve të tyre, duke munduar me gjithë të kusht të fitoj teritor. Ata vazhdimisht përpichën të deportojnë. Ata sakrifikojnë ka që shumë nga njerës të tyre, vetëm për një copylli. Në anën tjetër, Ukrajina si të më që kanë, po mundohen të mbajnë terenin, të kësa shpresojnë të arin armët e prëmtuar nga përëndime. Ata prëmtuan tanke, prëmtuan gjithë shka, ne për po shpresojmë që ata të përmbushin zotimin e dhenë edhe pse ne nuk e dim sa duhet të presim, kështu që ne duhet të qëndrojmë në këmbët tona me armët që i kemi. Beteja një vjeqare e ka këthyër edhe minjerën e kripës dhe gipsit që gjendët në pjesën lindore, në një qytet fantazma. Njerëzit nuk shien kërkund, por shumë nga ta ende jetojnë në podrume dhe fortesa mbrojtse duke u përpjekur ti mbjetojnë luftës 12 mujore.